është nata ku asgjë nuk parashikohet. Sinqerisht sot ju jap fjalën, do t'ju lëm gojë hapur. Ajo që vjen tani do të këndoj një këngë në tekstin e së cilës është filozofia e jetës së një fitimtari, filozofia e jetës së liderit të grupit Queen, Freddie Mercury. Po flas për Show Must Go On dhe po flas mbi të gjitha për Melisën. Të kalojnë dhe konkurimi bëhet më i vështirë, dhe unë ndihem shumë emocionuar. Melisa ka Show Must Go On të Queen, një këngë shumë e vështirë, një këngë mitike, le të themi, por duke parë cilësitë e vokalit të Melisës, duke kuptuar logjikën që pavarësisht se është një këngë e kënduar nga një djalë, Melisa i përshtatet plotësisht, masi Freddie Mercury ka pasur një regjisor të lartë, të brillant, ashtu siç e ka edhe Melisa, që mendoj që kënga do të dali shumë mirë. Është shumë e vështirë të këndosh Freddie Mercuryn, ndaj unë mendoj që prof Eltoni ishte më larg se sa mua, kështu që më uroni fat.
Faleminderit. Nga skuadra Elton Dedës, Melisa këndoi Show Must Go On. Dhe çfarë prezente. Faleminderit. Duhet ta them e jashtëzakonshme. Alma. Performanca fantastike, gjithçka bukur. Por duke e ditur që kjo është një këngë shumë masive, këngë pothuajse nga të fundit Freddie Mercury, sado që thot Show Must Go On, në esencën e vet si tekst është shumë me protest mbrënda, sepse është një njeri i cili po venitet, po vdes, dhe i këndon asaj që nuk do ekzistoj më. E desha Melisën ndoshta më të prerë, edhe më të fuqishme vokalisht, ndoshta jo që ti bërtas notat sa ti ndjej. I doja lëvizjet e Melisës të ishin më të prera, të mos ishin sikur bel canto, Show Must Go On. I doja Show Must Go On, po unë nuk do të jem më. Mbase këtu e desha Melisën. E kuptova. Për të vazhduar këtë tezën e Almës, Miriam, në fakt, kur vjen puna për të interpretuar këngë, kuptimin e së cilës e din të gjithë, gati të gjithë. Do të thonë gjithë ata që njohin historinë e Queen-ave, historinë e Freddie Mercury, të din se për çfarë bën fjalë Show Must Go On. A është ndonjëherë e vështirë që t'ia lësh ta performojë një vajzë e cila sido qoftë është e vogël në moshë, edhe mbase nuk e ka për atë periudhë nuk e ka jetuar, por mbase edhe nuk, si më thënë, ka të vështirë të interpretojë diçka e cila në duke mund të jetë shumë e madhe. Normalisht që është e vështirë nëse bazohesh gjithmonë tek origjinali, por un personalisht se kjo është edhe diçka që varet se çfarë kërkon artisti vet nga artistët me të cilët kemi punuar. Un personalisht po ndjek më shumë filozofinë jo për të bazuar gjithmonë tek origjinali, por për ta sjellur sa më origjinal ti këngën. Por që kjo këngë gjithsesi, pavarësisht nga origjinali, kërkon më shumë ekspresivitet, domethënë këtu jam kam të njëjtin mendim si Alma, por jo domosdoshmërisht për faktin sepse origjinali ka qenë i tillë. Thjesht sepse kjo këngë me këtë arrangement, siç u sol sonte, kërkon të mbase pak më shumë energji dhe unë pata pak më shtypin që Melisa u ngroh gjatë performancës, domethënë jo që në fillim, po gjatë performancës. Si di? Tashi të marrësh një këngë me një peshë kaq të madhe, vetëm thjesht duke dëgjuar variantin e Freddie Mercury, impresionohesh. Normalisht Melisa e solli me zërin e saj, me natyrën e saj, pak sa më të butë, pat një 2-3 momente pasigurie, të cilat unë i justifikoj për vetëm në arsye sepse s'duhet harru kur që është një këngë e cila ka shumë modulime dhe shumë ndryshime harmonike brenda saj. Megjithatë, i bashkoj mendimit të asaj që thot Mirjami që e mori veten gjatë performancës duke e mbyllur në fund crescendo. Okej, okay, Elton, mendimi final të takon ty si trajneri i Melisës? Po, gjatë provave ne kemi parë, domethënë unë me bashkë Gentin ne kemi parë Melisën që ka tentuar si edhe një versionin e vetë original. Dhe i bashkohem në një farë mënyrë mendimit të kolegëve të mi që thonë që ne marim si etalon versionin e Freddie Mercury-t. Po në rast se marim versionin e Melisës, do thoja që Melisa, për mendimin tim, kjo është gjithmonë mendimi im, e ka realizuar këngën, jo plotësisht. Ka pasur disa momente të vogla, probleme me intonacionin, disa momente të vogla, unë nuk mendoja për ekspresivitetin, më tepër se sa disa pasiguri në intonacionin që ajo ka pasur. Gjithsesi, le të themi që kjo është një këngë shumë e vështirë dhe një vajzë si Melisa ta marri përsipër këtë peshë dhe e ka marrë me dëshirën e vet dhe unë i kam thënë, "Je bindur?" dhe më ka thënë, "Jam e bindur, unë dua ta marr këtë këngë, bravo Melisa, lumt." Dhe për guximin që ka treguar, jo vetëm sonte, por vazhdimisht, votojeni duke dërguar Melisa në 55-09-99. Televotimi do të hapet në përfundim të gjitha performancave të skuadrës Elton Dedës. Melisa, faleminderit shumë që erdhe, faç fat. Oh.